Tani do kalem të rubrika fajtori pa fajshëm. Do kesh këtë tabelën. Nga njëra anë shkruhet fajtor, nga anë tjetër shkruhet i pa fajshëm. Dhe në bas të akuzës që më dohet, ti do të drejtosh tabelën nga unë. Mund ta marrësh tabelën. Kam bërë shok të ngusht në përputhen. Shok të ngusht jo, por që shok. Kam rrahur dikë që më ka ngacmuar të dashur. Nuk kam ndodhur asnjë. Kam pasur marrëdhënie me vajzat e emisionit jashtë kamerave. I pa fajsh. Kam zili kolegët e boksit për sukseset e arritur. Zili për mjë, po. Kë? Jenë, do me thonë, qunët që kanë dalë kampion në Balkani para një jave, kanë ndërru Shqiprinë dhe kjo gjë nuk është theksu asë media si gjë, kanë morë medalje arit dhe një snurë i ndrejt laqë Elban Besiri, kampion në absolut për Balkanin, që kanë ndërru Shqiprinë dhe prapë. Edhe zilia ime është për ato, që zili për mjë që të janë quna... Ke zili për imbështet, në pak fja. Kam lënë pas dore e stërvitjen, pas ju futan për puthen. Fajtor. Kam përfituar nga fama për të mos paguar në vendet që kam frekuentuar. Jo, sepse nuk kam hyrë, sinqerisht nuk kam pas idejën këtu. Okej, e kam mendu dhe këtë gjopë, e kam mendu më gjëra shumë më të mëdhaja. Për diçka më të madhe mirë, jo thjesht për gjëra të vogla që thjesht me bërë reklama, me klerinqje, si me thonë ndryshe, bërë reklama me në diçka tjetër. Kam gënyer në komisariat. Si ajo, qa? Se ina në komisariat. Ajnë kë njështë ratë bardha. Kam bërë pompa me Antonellën. Ta shi pompa, në molja pompa, pompa. Pompa. Po pompa kena bo me misën, degë është e filmu me jasë. Kam pasur ndjenja të vërteta për Sarën. Po, për me. Ke pasur? Po pëlqim, në ndjenjë, kushtë të disërë. Kam ignoruar telefonatat e mamit. Mamin nuk e kam. Ka vite që nuk e kam. Ka tërtë vjetë që se kam mamin. Mungat, po t'ishet, po t'mi kishe ras, dhe kishe telefonat, që s'do e kishe hap. Kam ardhur në komisariat pa djenin e prindërve. E fort është me morë babit, mi thonë jam komisariat. Kam shfrytzuar famën për të kapur goca jashtë programit. Ndoshta do ishte e kundërta. Më kapin goca të mu, jo në goca. Ke lënë të kapesh, ke lënë vetëm të kapesh. Kam kryer marrëdhënie intime jashtë programit edhe pse programi e ndalonte. I kam kërkuar Manushit para për t'i shkuar në emision. Është shumë njëri u mirë, thjeshtë, edhe pse nuk isha lidhe me futbolin, prap, a i qëtë për trenjën sportivë, unë klasin për edhe për sportet tjera, po që uftova edhe unë djeva shumë njëri aty me Manush, shumë njëri u mirë. Kam pasur përqim për njërën nga vajzat e përputhen edhe pse se kam deklaruar asë njëherë. Më thash, përveç se gocave që kanë qenë, Për këto të që kanë qenë të ashtje kam thonë, edhe kam një mision që më kam pëlqejë diçka kësë cila kam pa diçka që më ka pëlqejë. Kurse më para thash, do më kishe pëlqejë, kisha një obdhe tjera. Kam kryuar miqësi me Julin, vetëm për të përfituar nga fama e ti në Instagram. Përveç se thash, unë Julin e kam ftu dhe disa herë edhe i mu ku ka qenë gruj, sepse unë jam tip, nuk e di në është sa gini papër. Për historinë time dhe parë se më futë për kuthën, jam i vetëmi. Në është edhe jam i vetëmi, po jam i vetëmi që kam lënë gati 1000 postës, kam shi asnjë edhe ku kam qenë prim 2013, e kam të ngjitë malë, të fletë në për qadra dhe unë, e një të gjohë si uli, po që rreda i me jetë morë të qka tjetër dhe do më nëve që bona pak më serios, më familjarë, s'kisha më ko për të gjohë, përvërshë se më qa dhejmë për me bo si uli.